ndjenjë më të bukur. Kjo është një mrekulli. Reperi dhe gazetarja shqiptare bëhen prindër për herë të parë. Ishte muaj gusht, pako pasi zyrtarizoi lidhjen me gazetaren Vesa Rama, reperi Sker Diago, dhe lajmin e bukur se do të bëhej baba për herë të parë. Sot përmes një postimi në Instagram, ai ka bërë të ditur se djali i tij ka ardhur në jetë. Këngëtari ka zgjedhur fjalët më emocionuese për ta përshkruar ndjesinë e të qenit baba, duke falendëruar edhe partneren për këtë dhuratë. Sot umbusha me lot, por me lot gëzimi, ndjenja më e bukur në botë, dashuria më e veçantë që kam përjetuar. Nuk pas kam ndjenjë më të bukur kur të vjen në jetë një ëngjël që të bën të harosh çdo gjë çka ke luftuar, çka ke kaluar dhe çdo dashuri, sepse dashuria më e madhe është bukuroshi ynë. Ndihem krenar që në jetën time Zoti më fali një krah të djathtë që do të më dojë tamam me zemër të pastër dhe do të bëhet shok jete. Do të bëhet një hero për shpirtin tim. Vesa, je gruaja që më bëre dhuratën më të shtrenjtë, dhuratën më të bukur. Më solli një shpirt, një sker të vogël që më mbushi shpirtin me një thesar që s'do të kem nevojë për tërë jetën të kërkoj gjë tjetër më shumë. Të dua jeta ime, ju dua të dyve, më shumë se veten. Ka shkruar reperi për krah fotos së tij.